Rasti i tenderit të pastrimit të zonave AB në qytetin e Shkodrës është shembulli më i qartë që tregon se lufta mediatike mes palëve PD, PS, LSI është vetëm për teatr politik e jo për mirëqeverisje e luftë kundër korrupsionit. Prej 3 vitesh, Bashkia e Shkodrës harxhon nga 40 milion lek të reja në çdo 4 muaj ose 1.2 miliard lek në vit nga taksat e qytetarëve të saj për pastrimin e mbetjeve në dy zona të qytetit. Këto fonde jepen me dy tendera të veçantë që bëhen brenda një dite nga Kryebashkiakja Blu dhe që çuditërisht i fiton vetëm firma e deputetit Mavi, Sadria Bazi. Tenderi për pastrimin në zona A Shkodër me vlerë totale 18.134.552 lek pa TVSH e me afat 4 muaj, është fituar nga kompania Alco Impex General Construction SHPK me administrator Arbër Abazi. Edhe tenderi për pastrimin në zona B Shkodër me vlerë totale 15.337.129 lek pa TVSH e me afat 4 muaj, është fituar nga kompania Alco Impex General Construction SHPK me administrator Arbër Abazi. Tenderët nuk janë bërë me njoftim paraprak në buletinin e APP, por me negocim që do të thotë se Kryebashkiakja Ademi ka telefonuar deputetin Sadri Abazi, oligarkun Shkëlqim Fusha dhe Krenar Merkon, të tre miqë ortak në disa biznese. Në tenderin e parë dhe në tenderin e dytë, firma Alco Impex General Construction SHPK e deputetit Rilindës ka patur konkurrente firmat Fusha e Ante Group Merko, të cilat janë skualifikuar se gjoja kishin harruar të paraqesin listat e punonjësve dhe targat e automjeteve të pastrimit. Edhe një fakt e një mungesë informacioni lidhur me këtë tender, Kryebashkiake e Shkodrës Voltana Ademi ja përsëriti dy kontratat firmës së deputetit Sadri Abazi me argumentin se ka treguar performancë të shkëlqyer pastrimi, duke e bërë Shkodrën pasqyr. Kryetari i PD Lulzim Basha dhe Digitali Berisha nuk kanë asnjë informacion që këto dy tendera 4 mujor e me vlerë nga 40 milion lekë të reja fitohen për herë të 9 nga oligarku Sadri Abazi. Komentet ti bëj lexuesi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.